We'll see. Shujemi. Pelet boli. Shufleni. Po, se këte kam krevat në qunit. A shufleni, me përte, shufleni. Apo, shumë shpet dhe fëmija i dy. Ja, po, fak shu, është shumë. O, bes, unë e kove të fundit, zdo më njës kam erë gjellë në trup. Se flenë kuzhin. Se fëmija, aj, aj, aj. E ka përzën nga krevati. Ka përzën, herët e ka përzën. Aj, di më vla, di shukuj. Herët e ka përzën. Unë thëma, shu si qeni, mund të shini monitorin e shini. Kemi kategori, Angel. Jeti e para që starton bisedën. Oke, ha. Në rrasë se nuk shkoni të pika që ne duam, ne kemi pyeti për se cilën kategori. Oke. Mirë? Vazhdim e kategorit. Hajde. Martes. Shpirt. Hamu shpirt. Kur të e bëjmë dasme? Kur të bëjmë lek. Fë. Kur të bëjmë lek. Ne jemi të famshëm, e bëjmë pa lek, e bëjmë me tag. Dasmë me tag. E bëjmë me tag, dasmë. E bëjmë me tag. Të e postu, të e postu. Të e falenderojmë. Ta që bëjmë tag. Lusë, merë me djallën. Pyetja është, Angel Gumnishta, apo vazhdojmë të jesh ende Angel Shkira? Unë vazhdojë të jem Angel Shkira dhe besoj që pavarësisht celebrimit apo martesës. Qysh? E til do vazhdoj të mbete. O, Dak Shkira, pusho. Jo. Dak Shkira. Do vazhdoj të ngelem Angel Shkira, sepse adoruaj mbi emrin tim. Vërtet? Da. Pse? Po pse jo? Sepse është... Ka na duhet të njësë gjithë familjen. Ja, ja. Ja, ja, është mbi emri, është pjesë e identitetit tim, edhe nuk mendoj që ka nevoj të vi një mashkull njëtën tim edhe të më ndroj mbi emrin, sepse ne mund të vazhdojmë njëri tjetërin shumë mirë se cili me identitetin që ka patur, nuk kemi pse... Mbi emrin ka marrë të quni, ja? Jo, e drejt, e drejt, e drejt. Ska gjithë, ska gjithë.